Iacuccios Himinici. Și m-a zgâlit în ala, să zic că dragonii cu unii mali zi. Aia știu. Pin ton, do më ndalim çerkezit e një policia serbe, ma kanë ma burim 4 dje. Me gjithë se këtu jenë konë edhe 11 mashe qërë, jenë konë në familjarët, ju është që këtë dragani ta duhet mi prej ju është shqiptarëve kryjtë. Bashorti ta pëse ta në kemi nuk të nëherë si vlazë. Tha e tha ta s'ka mo vlazë, dhe ta është duhet mi prej shqiptarëve kryjtë. Edhe i morën këtë mashtin, me emin i tjere. Po ndër to, do më thonë emin i Edmondit, nuk ka egzistu aty në listë që ka shkruaj. Dhe i pidojmë në adhe një mashtin, po dhe nuk ka mos e krejtë, se unë e pata Edmondin për mrak, ha po i policia, e thash mundi që, do atë që pipështaj. Aj, dulë vrapë, edhe, thash po i morët këtë mashtin. Se i thërën me emin. Një mnojtit. Dullën mashtit, dullën ta, u këthim pra, ta najmi uqka. Ta se uqkët ju jepni pa, ne s'pëna jepni pa, dhe kuna nuk jemi.